cila është shenja kardinale horoskopit që eklipson gjithkund me fuqinë e saj. Shenjat kardinale përfaqësojnë pikat kyçe të ndryshimit në zodiak, ashtu si edhe në natyrë. Dashi vjen në pranverë, gaforia me verën, peshorja me vjeshtën dhe briciapi me dimrin. Por astrologët kanë përcaktuar se peshorja është shenja më e rëndësishme në gjithë zodiakun. Ajo ka një karakter shumë të veçantë dhe tiparet e saj janë të gjitha për të zbuluar sepse, siç është tipike shenjës ajrit, ata që kanë lindur mes 21 shtatorit dhe 21 tetorit kanë aspekte të karakterit që joshin gjithë zodiakun. Jo vetëm kaq, nëse ashedentja juaj është peshore, anët e papriturat karakterit tuaj që ndonjëherë nuk arrini t'i shpjegoni, mund të varen nga kërkimi vazhdueshëm për ekuilibër tipike për këtë shenjë. Karakteristikat e peshores. Peshorja është një shenjë kardinale ajrit e udhëquar nga Venusi me Saturnin në kulm, Marsi në mërgim dhe Dielli në zbritje. E gjitha kjo do të thotë se shenjë dalluese e kësaj shenje janë ëmbëlsia dhe ngrohtësia si dhe një dëshirë fort për ekuilibër që ja jep lartësimi i Saturnit, planeti detyrës, në kundrapesh me rënjen e Diellit, simboli i krimtarisë dhe lirisë. Shenja më e këndshme e horoskopit që ka një prirje të fort ndaj hedonizmit dhe kënaqësive të jetës, sidomos kur është fjala për marrëdhëniet pasionante. Peshorja ka një anë që kufizon yjet pasi edhe pse është nën kërkim të ekuilibrit, ia dhuron emocionet e forta dhe risitë vazhdueshme, sidomos në dashuri.